Do doja ta nisim me ju edhe për faktin se ke detyrën e vështirë që të japësh një mesazh të mirë për shqiptarët në këtë klim politike të trazuar. Po, mesazhet pa tjetër shumë i gëzushëm. Një aftën se tëjmë ungjilin e ditës të festës të krishtimjes, kur angjili i shfaqet barimi i thotë, mos kini frikë, ka marrë të sjell një lajmë gazmarë. Sot në qytetin e Davidit ka lindur shpëtimtari Krishti Zot. Dhe shenja që do daloni është një foshnje e mshtjellë me shpërgënjë dhe gjurë në grazë. Dhe angjëlit ju bashkua një shumicë e madhe angjësh që këmduan një himnë angjëlor, lavdi Perëndisën të lartat dhe më dhenë paqe dhe më njerëzën e dashur. Gjithmonë në festën e Krishtlindjes ne kemi gëzim edhe shpresë, sepse mbaroi koha e errësirës, mbaroi koha e dëshpërimit, mbaroi koha e vetmisë së madhe, Perëndia atë dërgoi birin në botë dhe ne tani nuk jemi vetëm. Edhe ai do të jetë gjithmonë sipas fjalës që ai vetë tha, gjithmonë bashkë me ju deri në mbarim të jetës. Kështu që mesazhi i Krishtlindjes është mesazh gjithmonë i gëzuar, mesazhi i shpresës, Emanueli është bashkë me ne. Pikërisht ajo çfarë kishin thënë profetët më përpara, e realizuar në ditët e kur erdhi Jezu Krishti në botë, pra që Emanueli, që do thotë Perëndia me ne, do të jetë gjithmonë bashkë me ne në jetë të jetëve. Ky është mesazhi i gëzueshëm që përcjell gjithmonë festa e Krishtlindjes çdo vit në shtëpitë dhe në zemrat e të gjithë besimtarëve, kudo në botë, jo vetëm në vendin tonë. Do ketë diçka të veçantë në ceremoninë që do të mbahen atë këtë vit, apo është, le të themi, është tradita e zakonshme që vështirë të ndryshohet në raste të tilla? Jo, absolutisht asgjë veçantë, sepse liturgjia linore që kryhet në mëngjes me grumbullimin e gjithë besimtarëve këtu në kishën katedrale në qendër të Tiranës, pra ngjallja e Krishtit, do të zhvillohet liturgjia linore si gjithmonë dhe do të jetë do të lexohet mesazhi i Pashkës, një Krishtlindjes nga Përbishkopi Anastas, siç do vit për festën e Krishtlindjes. Por festa është gjithmonë paraprihet nga përgatitjet e rastit. Ne kemi 20 ditë që mbajmë peshëm, të ditë kemi tentuar gjithë ditë liturgjinë në ore, kemi tentuar shintorë të ndryshëm, njësër është paraqendja e Krishtlindjes, shëmbesa orëve, besimtarët nga dita në ditë përjetojnë edhe në mënyrë më intensive në antë lutjeve që bëjnë, për gjeratave që bëjnë, në qëllim që festa e Krishtlindjes gjithë sa më vizuar në shtëpi tona, dhe këtë mesazh që ne kemi marrë, ta mund t'ja shpërndajmë çdo njeriu në shoqërinë ku ne jetojmë, që për fatë të ishë një shoqëri pak indiferente në aspektin shoqëtar, por gjithmonë mesazhi që shkrim mbetet poem, gjithmonë prodhon shpresë, gjithmonë prodhon gëzim, gjithmonë prodhon paqe në zemrat e njerëzve. Atë, unë të falenderoj për këtë lidhje dhe së bashku edhe me miku Lorenz Vangjeli, ju urojmë gjithë besimtarve të krishterë dhe zojën Kremalli që është padyshim është një besimtare e devotshme, ju urojmë besimtarve të krishterë në përgjithësi Krishtlindje sa më të mbarë, por edhe shqiptarëve më të mbarë. Gëzuar për shumë vjetë Krishtlindje. Gëzuar.